Ilirmeta harroi shpejt deklaratën e fortë që bëri për vetvrasje dhe largimin nga detyra për të mos lejuar instalimin e juntës ushtarake të Ramës. Kjo ishte deklarata më e fortë bërë nga një president si një mënyrë për të shpëtuar drejtësisë. Tashmë që presionet ndërkombëtare janë shtuar, që po kërkohet dialog për zgjedhje me pjesëmarrje të gjitha palëve, Meta ka zbutur gjuhën dhe ka kaluar në një pozicion të ri politik. Nuk është më ai president që kërcënon Ramën, por që flirton me të. Pavarësisht se për një kohë të gjatë Meta nuk ka preferuar të përzihet me palët, duke thënë se duhet ta zgjidhin vetë krizën e krijuar së fundmi. Ka treguar një anë tjetër, të një presidenti të paqëndrueshëm, që ndorron më shumë deklaratat politike sesa këmishat. Meta është shprehur se nuk duhet të përsëritet një tjetër 97 dhe se palët duhet të angazhohen për të mos arritur në atë pikë. Madje Meta ka arritur deri atje, sa të dalë kundër gruas së vet dhe Lulzimbashës, duke thënë se gabuan me djegjen e mandateve. Djegja mandateve më është dukur gjithmonë marrëzi. E them këtë pa frikë, por edhe bojkoti për mua nuk është zgjidhje. Edhe pse parlamenti dhe institucionet tona kanë mangësitë e tyre, mund të punohet nëse ka vullnet. Kam qenë gjithmonë i bindur se majoranca duhet të bënte përpjekje më të mëdha për dialogun me opozitën, ka thënë Meta në një intervistë. Pavarësisht përpjekjeve për të destabilizuar vendin, Meta nuk ka mundur dot që të fitojë betejën më të rëndësishme, ato me drejtësinë. Mesazhet e përsëritura të ndërkombëtarëve dhe njëkohësisht vizita e Palmer i dha goditjen përfundimtare të gjitha planeve të presidentit dhe opozitës për të futur vendin në krizë dhe për të penguar reformën në drejtësi. Tashmë që e pan se nuk kanë asnjë shans për të shpëtuar reformën sepse ndërkombëtarët kanë treguar vullnet të hekurt, Meta e ka kthyer sytë sërish nga kryeministri Rama si një mundësi për të bashkëpunuar mes tyre, për të nxjerrë jashtë lojë ndërkombëtarët. Gjuha zbutur e Metës dhe rikthimi i tij te qetësia dhe dashuria tregon një tjetër përpjekje për të shpëtuar veten, familjen, pasurinë nga reforma në drejtësi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.